Инцидентот кончанта причме, сепсе на ние проект кач комплекс, натуреш се ка мундун та кета ве ндо ние инцидент та вогл, ми по ато пак инциденте че на кан додор ато кан шкуар дрейт на дорене полициз, до мотон на структурате полицоре, сепсе не кеме пор облигем тим бледин та на статистикоре да јо та мереме ме инцидентат. Do më thënë, gjatë procesit të regjistrimit popullësis, nuk ka qenë agencia e statistikave e vetme. Do më thënë, kanë qenë edhe institucionet tjera duke përfshirë edhe policinë e Kosovës. Komunat, sigurisht se kanë luajtur një rol të madhë, sepse regjistrimi është kryer në për territorin e tyre, dhe incidentet e vogla që na kanë ndodhur, ato janë tani më në polici, dhe policia është duke i shqyrtuar këto incidente. Nuk kanë qenë incidente që kanë mund të dëmtojnë procesin. Qytetarët përgjithsisht i kanë pritur mirë regjistruesit. Vetëm ndoshta një ngecje ka shumë më quajt apo një sfidë e madhe për regjistruesit, se ata kanë pasur për obligim që deri në 3 herë ta lënë letrën e kontaktit dhe t'ju tregojnë familjeve numrin e telefonit dhe numrin email adresën dhe emrin e tyre personal në mënyrë që kur t'kthehen qytetarët në shtëpitë e tyre t'i trasin dhe t'a bëjnë intervistën me ta, ndërkohë që regjistruesve tanë u është dashur deri në 7 herë të vizitojnë të njëjtën ekonomi familjare duke u lënë letra kontakti. Kjo ndoshta mund të quhet një sfidë për regjistruesit. Mirë po përgjithsisht qytetarët që i kanë pranuar mirë regjistruesit edhe ne jemi shumë të kënaqur me përgjigjet e tyre. Përveç kësaj që sapo e përmendët, cilat tjera mund të themi që kanë qenë sfidat e regjistruesve meq puna e tyre ka zhvilluar në një territor mjaft të gjerë? Po, regjistruesit e kanë pas një orar jashtëzakonisht të gjatë, do më thënë, nga ora 9 në mëngjes deri në rënjen e territ, për shkak të zgjatjes së ditës, është koha pranverës dhe zgjatja e ditës ka ndodhur çdo ditë. Atëherë atyre është dashur nganjëherë ndoshta deri në 10 natës të punojnë, nëse një ekonomi familjare thotë e jam më vonë se unë në këtë orar kur ju punoni unë jam në punë edhe unë. Domethënë regjistruesi është dashur që edhe mas orarit punës dhe në orët e vona të mbrëmjes të shkojë ta bëj regjistrimin në një ekonomi familjare. Do më thonë kjo mund të ketë qenë një sfid për ta, sepse orari tyre ka qenë shumë i gjatë. Zënja Qeri që një prej procesë më komplekse të regjistrimit të popullësisë në basë është zhvilluar në anën veriore, ku fillimisht atje qytetarët serb ishin shprehur të gatshëm për t'ju nështruar këti procese. Me gjithatë, gjatë rrugës ka pasur edhe stagnime nga në këtë proces, pikërisht nga ana e qytetarëve serb atje. Si e vlerësoni procesin që ka shkuar në komunat veriore dhe ato që janë të banuara me qytetarë serb? Kur flasim për komunat veriore në Kosovë, ne duhet të ngrem një paralele me regjistrimin e vitit 2011. Në kohën e regjistrimit të vitit 2011, të katër komunat në veri e kanë bojkotuar tërsisht regjistrimin e popullsisë. Do më thënë, nuk kanë marrë pjesë as në trajnime, nuk kanë pranuar të rekrutohen dhe normalisht që nuk kanë pranuar as të regjistrohen.